Për të tjera do të ndiqni. Vangel Tavo është fituesi zgjedhjeve në Himar. Për të, kjo është një fitore e Himarës dhe Himariotëve. Sipas tij, problemet nuk kanë ngjyrë, duke premtuar nisjen sa më shpejt nga punët. Tavo ka konfirmuar edhe një herë ofertën e tij për kundërshtarin e tij në këto zgjedhje, duke i ofruar postin e nënkryetarit. Më shumë shqiptar po ikin jashtë për të kaluar pushimet këtë vit. Kjo pasi vendet fqinje ofrojnë në disa raste edhe çmime të lira. Destinacionet më të kërkuara janë Greqia, Turqia dhe jugu Italisë. Shqipëria do të ketë një akademi shtetërore diplomatike e cila do të kushtojë 20 milion lek në vit. Ajo do të ofrojë kurse trajnimi në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare. Ju njohim më gjërësisht me zhvillimet kryesore. Vangel Tavo është fituesi i zgjedhjeve në Himar. Për të, kjo është një fitore e Himarës dhe Himariotëve. Sipas tij, problemet nuk kanë ngjyrë, duke premtuar nisjen sa më shpejt nga punët. Tavo ka konfirmuar edhe një herë ofertën e tij për kundërshtarin e tij në këto zgjedhje, duke i ofruar postin e nënkryetarit. Sipas Tavos, nëse gjikuria nuk e pranon, ka shumë demokratë të tjerë që ja kanë kërkuar këtë post. Sot fitoi Himara, fituan Himariotët. Dua të falenderoj pa përjashtim banorët e njësisë bashkisë Himar, Horvranisht, Lukov, për durimin që patëm të na dëgjonin gjatë fushatës elektorale dhe për besimin që patëm duke na votuar në mënyrë plebishitare dhe duke na besuar një mandat, vazhdimsinë e mandatit të vitit 2023. Që sot fillojmë punën për gjithë ato që kemi premtuar banorve, që sot të bashkuar gjithë, ashtu si kurse kemi thënë, të majtet djathë për te besimit të gjithë se cilit, problemet nuk kanë gjyrë, Himara nuk kanë gjyrë, të gjithë për Himarën e bashkuar, për Himarën e qetë, pa probleme, pa kriza, të gjithë për bashkëtesën, të gjithë për të bashkuar gjithë realitetet që ekzistojnë në këtë bashki. Që të jemi sinqert e prisja. Kam deklaruar ndoshta dhe publikisht që do të jetë mbi 1000, ja ku arritëm 1500. Okay, 1500. Kështu që prisja 1200, 1300. Zoti Gjikuria, nëse nuk do të largohet për në Amerikë, është i mirëpritur të jetë nën kryetari i bashkisë, sikurse theksova pak më përpara. Bashkia ka nevoj për të gjithë, të majtë dhe të djathë, problemet nuk kanë ngjyrë, Himara nuk kanë ngjyrë dhe kështu do të vazhdojmë të drejtojmë bashkinë e Himarës. Nëse Zoti Gjikuria largohet për rikthehet në Amerikë, atëre ka shumë kërkesa nga ana opozitës gjatë fushatës i kam pasur. Zoti Tava, e duaj Partisë Socialiste një gjyro, ka strit për të fituar Himarën? Do shta është pyetje për Zoti Klosi. Partia Socialiste ka shumë element që mund të afitonin Himarën. Unë jam një socialist që në vitet e mia të bashkë me blendin të fëmijërisë, kështu që ne na besuan sot jo vetëm socialistët, pa dyshim socialistët, por edhe një pjesë e madhe e banorëve të kësaj bashkie na besoi projektit ton dhe presin nga ne. A ka patur ndoshta xhelozi brenda socialistëve këtu në Himar pas ofertës që keni bërë për zotin Gjikuria? Biles nënkryetarët aktual më kanë thënë jemi gati të largohemi nëse bëhet kjo, sepse me të vërtetë Himara e ka shumë nevojshme. Faleminderit. Urojti një shumë edhe për qeverinë qendrore. Faleminderit. Dhe dua të shpreh edhe një falënderim pa e mbyllur përveç pa dyshim banorëve që kanë fjalën sot, por kryeministrit, kryetarit Partisë Socialiste dhe zotit Klosi për besimin, por dhe për mbështetjen që më kanë dhënë gjatë gjithë kësaj kohe në fushatën time elektorale në Bashkinë e Himarës. Faleminderit. Mirë, ne do të shkojmë në një lidhje tjetër të drejtë për drejtë me Himarën, këtë herë me reporterin ton atje Rigel Smalile. Rigel, ti ke mundur ta ndjekësh Himarën jo vetëm në këto zgjedhje, por edhe ato të mëparshme. Çfarë mund të veçojmë nga procesi i djeshëm?
Në fakt, procesi i djeshëm ishte një proces i pazakont përsa i përket proceseve të zakonshme zgjedhore me të cilat ne jemi mësuar. Kjo për shkak se vinte në mesin e sezonit turistik në kulmin e tij dhe atmosfera në qytet ishte, le të themi, një atmosferë pushimi, një atmosferë ku njerëzit kërkonin të relaksoheshin dhe nuk ndjej as pak ajo, le të themi, ritmi i çmendur i fushatave elektorale apo takimet intensive të kandidatëve apo të stafeve të tyre për të përgatitur ditën e zgjedhjeve dhe për të përgatitur pastaj edhe mënyrën se si do të votohej. Ishte një ditë krejt normale në një qytet i cili gëlon nga pushuesit, gëlon nga vizitorët të vendas dhe të huajve, të cilët as pak nuk e kishin mendje tek zgjedhjet që do të zhvilloheshin në Himar, por kërkonin të shijonin atë natyrë fantastike që Himara ofron. Për sa i përket procesit pastaj, kishte një proces i cili nuk është se shënoi incidente të dukshme, me përjashtim të faktit që kishte një numër të lartë qytetarësh të cilët kërkonin të ushtronin të drejtën e votës edhe me kartat e identitetit të skaduara, çka u denoncua më pas edhe nga koalicioni Bashk Fitojmë, nga kreu i PPD-njës Vangjel Dule, por edhe nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike zoti Flamur Noka, të cilët e evidentuan si parregullsi dhe si një shkelje të drejtës kushtetuese për të votuar. Por që nga ana tjetër edhe kreu i KQZ-s Ilirian Celibashi, gjithashtu edhe përfaqësues të mazhorancës, treguan se po zbatojnë në këtë rast vetëm ligji dhe nuk kishte një kërkesë zyrtare për të marrë në konsiderat fakti që mund të bëj sërish një amendim i kësaj problematike në mënyrë që të mund të votojë. Gjithsesi, i gjithë procesi i votimit apo dhe më pas i dorëzimit të materialeve zgjedhore dhe nisjes së procesit të numërimit shkoi pa probleme në bashkinë e Himarës, nuk ka patur, le të themi, konflikte të mëdha, por ka patur sigurisht retorika nga të dyja krahët, duke akuzuar njëra tjetrën për parregullsi apo për, le të themi, presione apo tentativa për blerje të votës. Gjithsesi, gjithçka shkoi qetësisht, ashtu si shkoi e gjithë fushata në fakt në Himar, ku nuk pati asnjë përplasje dhe nuk pati asnjë akuzë ndërsjellë. Ashtu shkoi edhe procesi i votimit, ashtu shkoi edhe procesi i numërimit, i cili prodhoi tashmë një kandidat, një kryetar të ri bashkie për Himarën, dhe me shpresën se sërish Himara nuk do të jetë qendra e nxehtë e politikës shqiptare, por do të jetë një bashki si gjithë të tjerat për të vazhduar pastaj jetën normale në shërbim të turizmit që kjo bashki e ka burimi kryesor të të ardhurave të saj dhe të banorëve të saj. Rikel Svangjel Tavo nga rezultatet paraprake është fitues, por si shihet figura e tij në Himar, cili ka qenë roli i tij, referuar edhe pozicioneve që ai ka mbajtur? Në fakt, Vangjel Tavo është tashmë kreu i ri i bashkisë Himarës. Zoti Tavo në Himar njihej si një politikan me përvojë, por Himarë le të themi që vuan pak atë nacionalizmin e saj për sa i përket të qenit himariot. Pra, ardhja e Zotit Tavo në bashkinë e Himarës u pa si një prurje, si një importim nga ana e Partisë Socialiste për të drejtuar bashkinë e Himarës, dhe pse jo pastaj për të përdorur këtë fuqi që të jep pozicioni kreu të bashkisë i marës edhe në funksion të zgjedhjeve të tjera të pritshme në vitin 2025. Ndërko për balë ti ishte Zoti Gjikuria, gjithashtu një kandidat i siel nga jashtë Shqipëris, duke qënë se Zoti Gjikuria jeton prej vite në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por nuk është se ka patur, le temi, një imazh të keq asë Zoti Tavo dhe asë Zoti Gjikuria, dhe njerëzit nuk është se vendosni përsa i përket, le temi, karierës e tyre politike, por në Himar vendosej për personin. Dhe Zoti Tavo, duke qenë politikan me përvoj, arriti të shfrytëzonte të gjithë potencialin e tij dhe të Partisë Socialiste për të mundësuar një mandat në kryen, në kreun e bashkisë e Himarës. Zoti Tavo dihet që është një politikan që njeh mjaft mirë terrenet ku merr pjesë në fushatë elektorale, duke qenë se ka një karrierë, le të themi, shumë të pasur, dhe arriti të shfrytëzonte pikërisht këtë armë të fortë
të tijën për t'ju kundërvën koalicionit bashkëfitojmë dhe për të fituar mandatin e krye të bashkisë e Himarës. Nga ana tjetër, zoti Gjikuria duket se e ka planuar, le të themi, humbjen e tij dhe edhe sot në orët e para të mëngjesit ai ka shtrënguar duart me zotin Tavo dhe është larguar nga vendi i numërimit votave ende pa përfunduar i gjithë procesi i numërimit, duke lënë të kuptojë që e gjitha ishte një garë dhe qytetaria do të mbizotëronte mes tyre në Himar. Rigels, drama politike në Himar zhvillohet që prej majit të vitit 2023, por a mund të na bësh një përmbledhje pse u shkua në këto zgjedhje? Në fakt zgjedhjet në Himar vinë mbas një, le të themi, mbas një betaje 14 mujore, e cila nisi me arrestimin e kandidatit të asaj kohe të koalicionit Bashkëfitojmë, zotit Fredi Beleri, i cili u arrestua me akuzën e krimeve zgjedhore, pra për blerjen e votës, edhe pse pati një proces të stërzjatur ndaj tij, një proces që shpesh u etiketua si një proces i manipuluar nga dhe i diktuar nga politika e Tiranës. Gjithashtu zoti Beleri u kthye edhe në një moll sherri mes Tiranës dhe Athinës zyrtare, duke bërë që Himara në vetvete të kthehej në pikën më të nxehtë të politikës shqiptare për 14 muaj. Pastaj fakti që zoti Beleri u zgjodh në Parlamentin Evropian, pra u zgjodh deputet i Parlamentit Evropian dhe sërish u veprua me dy standarde, duke mos u lejuar të betohet për kreun e Bashkisë së Himarës, u lejuar të betohej për kreun e më fal për votën e tij në Parlamentin Evropian, dhe kjo solli që në Himar të perceptohej si një dëshkim ose si një, le të themi, si një kërkesë personale zotit Rama për të kontrolluar bashkinë e Himarës. Por nga ana tjetër, njerëzit, me sa duket, edhe në Himar përtej asaj anës nacionaliste janë të lodhur me mënyrën dhe me retorikën që është përdorur mes Athinës zyrtare dhe mes Tiranës zyrtare, dhe me sa duket të duan që e gjithë situata në Himar të qetësohet më në fund, dhe me shpresën se kjo do të ndodhë tashmë, ata ju drejtuan masivisht kutive të votimit, duke qënë se kishin të bënim me një rritje të ndjeshme të numrit të personave që morën pjesë në votim, dhe pastaj zgjodhën zotin Tavo për të drejtuar bashkinë e tyre. Rigels, të falenderoj për të gjitha informacionet që na solle sot. Kryeministri Edi Rama ka zgjedhur një video të animuar së bashku me Vangjel Tavon për ta uruar atë për fitoren që e quajti spektakolare në zgjedhjet për kryetar bashkie në Himar. Kreu i qeverisë shpreh edhe njëherë angazhimin se Himara do të kthehet shumë shpejt në një prej destinacioneve më të kërkuara turistike në Mesdhe. Me urimin për krye bashkiakun e ri të Himarës për fitoren spektakolare, kënaqësinë e mbështetjes domethënse për Partinë Socialiste në zgjedhjet e djeshme, si edhe vendosmërinë për ta kthyer Himarën 2030 në një prej destinacioneve më të kërkuara të Mesdheut, ku në radhë të parë të gjithë ata që punojnë në industrinë turistike në Greqi të kthehen për paga më të mira për ajrin e pazëvendësueshëm të vendlindjes. Ju uroj të gjithë dhe një javë sa më të qetë, shkruan kryeministri Rama. Vini ju o zela, vini ju o garë. Vini ju o zela, vini ju o garë. Mediat greke kanë komentuar triumfin e Vangjel Tavos për ballë Petro Gjikuris në zgjedhjet për bashkinë e Himarës si një fitore të zgjedhurit të Edi Ramës, prototema e cilëson Tavon njeriu në Ramës që ka mbledhur 59% të votave, ndërsa Petro Gjikurin të mbështeturin e minoritetit grek që ka marrë 41%. Beteja ishte me të gjitha mjetet për të parandaluar një tjetër surpriz të pakëndshme me zgjedhjen e Petro Gjikuris, i cili mbështetet nga Omonia dhe partitë opozitare, dhe është para edhe është pasardhësi i Fredi Belerit që fitoi zgjedhjet e majit të 2023-shit dhe që kandidati i importuar ish deputeti i Partisë Socialiste Vangjel Tavo, që vjen nga dropulli të fitoj, shkruan media greke. Ndërkohë në televizionin Sky, përfaqësuesit e Omonias pas humbjes së Gjikurisë janë shprehur se terrorizmi fitoi në Himar. Megjithëse një ndër bashkitë më të zhvilluara në turizëm, Himara mbetet një bashki e varfër ku njerëzit vijojnë të largohen, ashtu si një pjesë e konsiderueshme e vendit. Edhe bashkia bregdetare vuan nga një shkallë e lartë e informalitetit në ekonomi.
Mal, det, pak më tutje ca fushat vogla, Himara është një ndërthurje pejzazhesh natyrore ku shfaqet e gjallë edhe ndërhyrje e dorës njeriut. Prezantimi i parë është me Himarën e vjetër, ku dominon ashpërsia relievit dhe që vijon derisa zbret në qytez. Aty shfaqen paralelisht mali në njërën anë dhe deti në tjetrën. Ajo është një bashki e pasur me burime ekonomike, me në qendër turizmin, peshkimin, blegtorinë e bujqësinë me veçanërisht ullishtet. Por pavarësisht këtyre avantazheve, Himara është ndër 10 bashkitë me numrin më të ulët të popullsisë, ndërsa renditet e dyta pas Dropullit në drejtim të densitetit për shkak të largimeve të shumta. Sipas censit të fundit të popullsisë dhe banesave, aty jetojnë 8823 banorë, rreth 15% e të cilëve pakic greke. Bashkia Jugore shtrihet në gati 572 kilometër katror si përfaqe dhe përbëhet nga 3 njësi administrative. Himara është e njohur për plazhet e saj joshës, shumica e të cilëve janë me gurë të vegjël, edhe pse disa kanë rër. Ndërta veçohen Livadi dhe Potami bashkë me Llamanin, që tërheqin më shumë vizitor në verë. Në pika të ndryshme, uji i detit është i ftohtë për shkak të burimeve nëntokësore. Vitin e shkuar, plazhet e Himarës u vizituan nga mbi 5 milion pushues, duke i dhënë gjallëri jetës sociale dhe ekonomike të zonës. Si pasojë të ardhurave të shtuara, buxheti i bashkisë Himarë këtë vit tej kaloi 1.8 miliard lekët, niveli më i lartë ndonjëherë. Të ardhurat nga taksat, të ardhurat nga tarifa, të ardhurat nga shitja e pronës dhe dhënia me qira, dhe ato të trashëguara dhe grantet e qeverisë përbëjnë pjesën kryesore. Pjesa më e madhe në fakt e të ardhurave erdhën si trashëgimi nga viti 2023, ndërsa pjesa tjetër nga taksat e tarifat bashkë me transfertën e pakushtëzuar që qeveria i dha. Duke qenë një bashki me pothuajse 4 fishim të popullsisë së saj në sezonin e verës, gati 820 milion lekë këtë vit u planifikuan për investime kryesisht në infrastrukturën rrugore. Pjesa tjetër e parave kanë shkuar për mallra e shërbime, paga e sigurime, si dhe për të shlyer detyrimet e prapambetura. Bashkia e vogël vijon të mbajë mbi supe borxhe të mëdha ende të pashlyera. Mbetjet janë një sfidë ende për bashkinë. Kjo si pasojë e turizmit masiv. Mbi 34% e shpenzimeve operative këtë vit do të shkojnë për menaxhimin e mbetjeve. Pjesa tjetër e parave i dedikohet turizmit kulturor, rrugëve në zonat rurale të bashkisë dhe mbrojtjes së pyjeve. Si pasojë kryesisht e zjarreve në dekadën e fundit, bashkia ka humbur 10 hektar me pisha. Himara ndahet në dy territore shumë të ndryshme, zona bregdetare si dhe zona e ish komunës Horvranisht, një zonë e thyrë malore e cila aktualisht po pson ndryshime të shumta lidhur me zhvillimin e saj, duke pasur një frymarrje nga rruga e lumit, një segment i shumë pritur nga të gjithë banorët e zonës së njësisë administrative Horvranisht, duke bërë të mundur lidhjen me rrugë direkte me qendrën e Himarës në jo më shumë se 30 minuta. Ky investim i rëndësishëm do të bëjë të mundur hapje në kësaj zone nga vizitorët e huaj dhe ata vendas, duke sjellë mëtej rritjen e zhvillimit të saj ekonomik. Bashkia e Himarës, përveç burimeve të mëdha të turizmit, disponon resurse të mëdha edhe në drejtim të bujqësisë. Vitin e shkuar në territorin e bashkisë pati 1068 hektar me ullinj, 17 hektar me agrume dhe 2335 hektar me bim të mbjella. Ashtu si një pjesë e konsiderueshme e vendit, edhe bashkia Himarë vuan nga një shkallë lartë e informalitetit në ekonomi. Pavarësisht se mund të konsiderohet si kryeqendër e turizmit, në bashkinë jugore numërohen vetëm 612 biznese të regjistruara, ndërsa paga mesatare llogaritet në pak më shumë se 53.000 lekë. Pavarësisht emrit të përvetshëm dhe logos së partisë politike që përfaqëson, kryetari i ri bashkisë Himarë që do të dalë pas zgjedhjeve të 4 gushtit do të duhet të zgjidh hallet e vjetra të banorëve aty. Lista e problemeve nis me infrastrukturën rrugore, ujin e pishëm dhe kulmon me legalizimet e ndërtimeve pa leje, me 1013 dosje të hapura dhe frenimin e largimeve veçanërisht të rinjve. Më shumë shqiptarë po ikin jashtë për të kaluar pushimet këtë vit. Kjo pasi vendet fqinje ofrojnë në disa raste edhe çmime më të lira. Destinacionet më të kërkuara janë Greqia, Turqia dhe jugu Italisë. Në gjysmën e parë të vitit kanë dalë nga vendi 600.000 shqiptarë, më shumë se vitin e shkuar. Nga pak më tepër se 3 milion në arkun e muajve janar-qershor 2023, këtë vit kanë dalë nga vendi
më shumë se 3.6 milion qytetarë. Pjesa dërmuese tyre kanë fluturuar apo udhëtuar jashtë vendit më shumë se një herë kryesisht për të kaluar pushimet. Thonë që vërtet kjo, si një pjesë e madhe qytetarë përshkan jashtë, para si të tjetë që për çmimeve. Për deri sa i merë një ofertë, spaku si vjetë, jashtë shtetit, dhe krahason me ofertën që jep hoteli jonë si vjetë, normalisht zgjedh çkoj atje. Argumenti çmimet e shtrenjta si arsye për të kaluar jashtë pushimet pohohet edhe nga vetë qytetarë që kanë kaluar disa ditë në vijën bregdetare të jugut të vendit. Si vjet ishte rritur dhe 20 euro më shumë dhoma. Edhe shezdoni, e menim 10 ose 5 që na jepte si, se nga që ishim dhe të hotelit, si vjet e kishë për 15. Po ku po shkojnë shqiptarët këtë verë? Po shkojnë në Turqi, po shkojnë në Sicili, po shkojnë, dhe më thonë, sepse e më vendos dy herë, dy avion javë. Kështu që Greqia, po gjithashtu dihet, si do mos veri Greqisë edhe Artilikia, të cilët kanë oferta shumë të mira të nëpësuje. Duke marrë të mirë që nga shifrat e raportuara nga Instat, në gjysmën e parë të vitit kanë hyrë në vend, turistë huaj gati po aq sa shqiptarë kanë dalë jashtë. Në janar qershor numërohen 4.5 milion turistë huaj, 870.000 më shumë se shqiptarë të dalë jashtë. Shqipëria do të ketë një akademi shtetërore diplomatike e cila do të kushtojë 20 milion lek në vit. Ajo do të ofrojë kurse trajnimi në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare. Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme ka hedhur për konsultim publik projektligjin për shërbimin e jashtëm të Republikës së Shqipërisë. Shqipëria do të ketë një akademi shtetërore diplomatike. Pas asaj të ngritur në vitin 2001 nga një grup diplomatësh karriere, gazetarë dhe ekspertë, vendi do të ketë brenda vitit edhe strukturën e re që do të ofrojë kurse trajnimi në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare. Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme ka hedhur për konsultim publik projekt ligjin për shërbimin e jashtëm të Republikës së Shqipërisë, ku përcaktohet se akademia do të kushtojë 20 milion lekë apo rreth 200.000 euro çdo vit. Periudha gati 10 vjeçare që ka kaluar nga ligji i cili aktualisht është në fuqi, ka bërë të nevojshëm rishikimin edhe të këtij akti me synimin për t'ia përshtatur interesave të kohës. Projekt ligji ndër të tjera reflekton krijimin e mundësisë për futje në shërbimin e jashtëm të ekspertëve të fushës, por duke u njohur për efekt të llogaritjes së gradës diplomatike personale, vitet e punës në shërbimin e jashtëm. Veç ngritjes së akademisë diplomatike, ligji i ri për shërbimin e jashtëm të Republikës së Shqipërisë synon forcimin e kritereve për rekrutimin e diplomatëve të karrierës, për llogaritjen e sakt për efekt të marrjes së gradave apo sigurimin e pastërtisë së figurës së personelit të shërbimit. Kreu shtat trajton përgjegjësinë disiplinore për diplomatin, si dhe çdo në punës civil të shërbimit të jashtëm, për shkeljet e kryera gjatë ushtrimit të funksionit dhe realizimit të detyrave të ngarkuara, në përputhje me rregullat e përcaktuara nga legjislacioni në fuqi, si dhe trajton pezullimi për diplomatët e emëruar, kur ndaj tyre ka filluar një procedim penal nga shteti pritës. Kosto vjetore që lind nga zbatimi i ligjit për llogaritet në 51 milion lek apo rreth 510.000 euro. Pjesa më e madhe e shpenzimeve, 39 milion lek, planifikohet të shkojnë për Akademinë Diplomatike dhe 7 koordinatorët, ndërsa pjesa tjetër për shpenzime operative dhe investime. Me këtë informacion kemi mbërritur në fund të kësaj hapësire informative. Për zhvillimet më të fundit, na ndiqni në faqen tonë të internetit a2cnn.com.